mbrëmë të ndëruar shikues të emisionit Uniko. Do flasim sonte sërish për historinë e Glantinës, vajzës së re e cila u vra dhe më pas u hodh në Ferra, në malin e Fagut, mbrapa malit të Dajtit. E shtatë saj u gjetën me 14 shtator të vitit 2012 nga një bari i zonës. Në atë kohë ishte tërsisht e pamundur të identifikohej se kujt i përkisnin këto eshtra. Me gjithë punën që u bë nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit dhe koordinimit të informacionit policor dhe me drejtorit policore në qarqe, nuk u arrit në asnjë moment që të identifikohej e vërteta. Vetëm 5 vite më vonë, pasi u gjetën kockat e Glantinës, një dëshmi e një personi i cili ishte i përfshirë në një ngjarje tjetër, një ngjarje që kishte ndodhur në vitin 2017, riktheu në vëmendje historinë e harruar të vitit 2012. Miklar Tola, i cili ishte një nga personat që u arrestua si i përfshirë në një vrasje me pagesë të mbetur në tentativë pranë gjimnazit Partizani në kryeqytet, rrëfeu të vërtetën e tij për çfarë kishte ndodhur në vitin 2012. Ai rrëfeu se kockat e gjetura në malin e Fagut i përkisnin Eglantina Bucit, motrës së shokut të tij të ngushtë, Shkëlzem Buci. Me këtë të fundit, ai ishte i përfshirë në ngjarjen e vitit 2017. Pas kësaj dëshmie, ai mori statusin e dëshmitarit të mbrojtur të drejtësisë dhe më pas një procedurë e re hetimore vjoj për rastin e vitit 2012. U bë e mundur krahasimi i gjurmëve biologjike të nënës së Eglantinës me mbetjet kockore të gjetura në vitin 2012 dhe u arrit në konkluzionin se ato përputheshin plotësisht nëpërmjet një përgjigje të ADN-së së mbritur nga policia e Kosovës dhe laboratori shkencor i policisë së Kosovës. Por, vetëm në vitin 2020, në shtator të vitit 2020, pas edhe disa procedurave të tjera hetimore, policia e shtetit me vendim gjykate arriti të arrestonte Faik Bucin, babain e Eglantinës, dhe i komunikonte Shkëlzen Bucit, i cili ishte në burg për një tjetër krim atë të vitit 2017, se ai ishte i akuzuar drejt për drejt për vrasjen e motrës së tij dhe për zhdukjen e trupit. Por çfarë ka ndodhur që nga shtatori i vitit 2020 deri në këtë moment që flasim? Në gjykatën e Tiranës po zhvillohet një proces gjyqësor ndaj dy të pandehurve, Faik dhe Shkëlzen Buci. Ata për herë të parë kanë vendosur të flasin nga studio e emisionit Uniko për versionin e tyre të vërtetës. Në emisionin e parë ju dëgjuat rrëfimin e plot të Faik Bucit, babait të Eglantinës, i cili dha versionin e tij për çfarë kishte ndodhur dhe çfarë ai pretendon se ka ndodhur. E vërteta sigurisht është ende e panjohur. Sonte në këtë emision do të ndiqni dhe rrëfimin e Shkëlzen Bucit, por përpara se sa të ndiqni rrëfimin e Shkëlzenit, i cili është i akuzuari i drejt për drejt nga Miklar Tola, që ka kryer vrasjen e motrës së tij, do doja që ta nisnim me një material, një përgjim ambiental i kryer në drejtorinë e policisë së Tiranës në datën 6 shtator të vitit 2020, kur në të njëjtën dhomë të paraburgimit futet Faik Buci dhe Shkëlzen Buci. Çfarë ka ky përgjim ambiental i kryer nën monitorimin e oficerëve të policisë gjyqësore të policisë së krimeve të rënda në policinë e Tiranës? Cila është biseda që zhvillohet mes Faikut dhe Shkëlzenit për ngjarjen, për akuzat që janë ngritur dhe një përballje në distancë e ndodhur mes të dyve dhe Miklar Tolës? Çfarë ka ndodhur në këtë përgjim ambiental? Juftoj të ndiqni materialin e përgatitur. O zotni, unë motrën time nuk kam nevoj me qunë në malin me gropa. E mirë, hajde ma gjej. E dyta,
kur viti dhe më sill dëshmitarët në vitin 2012, se un kam një gjuhë lajmet, se ti nuk i ke informacionet e lajmeve. Jo, jo, nuk i kam informacionet. I kam unë të gjitha informacionet e lajmeve. Tre herë kanë dalë me tre variante të ndryshme. Një herë thanë që e kemi çu unë e ti. Po. Masnej thanë se e ka çu ky personi, që ka thënë që Sunë duroi gjithë këtë bar, dhe do them të vërtetën, e ka marrë te fresku që s'ka lidhje. Zdigja ti, a ka lidhje s'ka? Ore smerën fare unë me atë punë. E kam marrë te fresku dhe e kam çu te mali me gropa. Atëherë zotni, ti që pas ke marrë te fresku dhe e ke çu në malin me gropa, ku i ke dëshmitarët? Se është fjala jon kundër fjalës së atij. S'ka asnjë provë tjetër. Let këtë prova sa të dojnë, mje provat, pasaj let më dënojnë. Sepse ne s'kemi lidhje me atë punë. Ore, ne kemi parasysh të punë. Sebastian ka... Bled... Blerim... Bajram... Par ish blerim... I dyti bled... Në kodër babru, më ka marrë 20 milion lek, i thash burit huj. Thuj. Më tha mu firmosi, nuk të firmosi unë asnjë lloj letre bakallit ty, o zot një, thash. Jo tani po as për 1000 vjetë. Në qovë se ju do më gjeni edhe një cen që unë të kem dorë të motra ime, thash, nuk pranoj të më dënoni ju që t'u jap juve kënajsin, por du dënimin me vdekje. Mbaroj fjala. Edhe pos ma dhat ju e bëj vetë, ja bëj vetë gjyqësin vetës unë. Edhe unë njësoj kam thanë. Të njëtat fjali kam thënë. Edhe unë të njëtën kam thanë, mos ki marak, vetë unë kam një shpresë se me ka thonë avokati dje, se unë kam njëse ka dërorë pa ngrën bukë. As unë s'kam angër, ore unë, na në ndje, po më këthy mendja se thash hajt, piva gjusmën e ilaçeve, që është duke i... Jo mërë burë, nuk e nevoj me vra vetën për këto. A e di pse thasht pakten, se ti i këmendja vla? E di se t'ka i këmendja, e di dhe unë se ti. Êshtë një gjej që s'kam lidhje, pse duhet vras vetën? Po s'kam lidhje o shok. Tanë këta e bën kjo spingji, se ma ka thanë mu, ma e men. Qatë ma e men o burë, ba e men, se kanë dash me pushu prej pune në konë që t'ka ra ty. E di or babë, e di. Si denoncove? Po qfar të bëj o babë, a e di ku jeton? Në Kolumbi. Kam 3 vjetë në përburgje, a e di ti se qfar bëhet në përburgje, a se di. Ore, a e di si është puna? Pse ka që idiot, se si tha avokati, ma të prova që kanë këta, jo që s'kemi faj, por as mund në amarin. Ri i qetë se me nërë teje, e di si i tha shokve se desha me ik njërë për e i sektorit, sa e mora vesh këtë. Hej, nuk më shef njëri drejtë në sy, u ka ik mendja, e më kanë dejt afer, shqyqyr që është mandi atje, e së është në dhomë. Më iku mendja atje, bëra gati gjërat e mija se desha me ik nga sektorit dje. I ke lënë atje gjonat? Jo, jo, i kam në dhomë ti me gjonat unë, po i bona gati se desha me ik, me ndru vend, me shku në izolim. Aha. Më erdhi shefi policis me shefin e regjimit e më tha, shkëllzem buci më tha mu, kam respekt për ty, se kam një vit që të njofë. Më erdhëm për të kontrolu dhomën se mos bëja në i budalik, a e kupton? Se kishin marrë vesh, informacion se piva gjusmën e ilaqeve, se më iku menja. Jo mërbur mos ja fut kotë, sigur dhe mburg me jetë me të dhonë, ilaqet s'ke pse i piti, unë po. Ore uni, po asune as ti. Po jo ti, ne dojetojmë për natë këtyre ore, që dikur të paguinë. Ore, si do nga shkoj puna? Duhet me jetu e vetëm për natë këtyre. Duhet të gjejmë një grua, unë do martojmë në burgë, si do që të shkoj puna. Po s'kemi faj, se këtu do dënohet një pafajshëm. Po, po, harroj atë pjesë. I lash një letër mandit e dhoma, se nuk di se si do shkoj. Jo, jo, i dënum, harroje. I thash, mua po më akuzojnë me patë drejtë, se nuk ishte aty mandi. Po të them një gjë, derisa të vërtetoj pafajsin time, ti me mua nuk e punë, sepse mua shteti më ka vënë një njollë që për mua nuk ekziston. O, në radhë parë shiko çfarë bëhet. Motra ime ka qenë prostitut. Një sekond, në kohën që ti më ardhin shkolt në punë, u përcillsha unë para shtëpisë teme, kam hasë në vajzën teme, motrën tande. Po dridhi, ka qenë ora 5 ose 4:30. Më ka thënë, nga rruga më dal këtu, me kërcyk ha. I thash nga kërc shko. A i kisha marrë dhe i kisha fut në shpi? Po. Po atër? Vajzën tande dhe motrën time e gjejmë blerim dhe bledar Sebastian Sebastian dhe si i ka emrin kjo Shpëtim edhe shpëtim ta i gjejnë. Jo më shoku, shkote ne, se unë t'kisha dash i kisha fut në shpi, po t'ishe për t'u bajo pun, e kisha marrë aty e kisha të dera shpis. Do dali e vërteta, do dali. Po të shkoj deri në fund gjykatë kësaj historie, e si shkojnë këta për lesh? Do marr gazetarët sa të dal, se i thash dhe mami dje, se i rash dy numrave po s'ma hapën. Do marr gazetarët dhe do ta tregoj fije për fije këtë histori. Nuk ka nane që të ndali, se ky seri nuk ekziston. Ta hetojnë media dhe ta bëjnë publike, siç na kanë bërë emrin publik këto. Do ta bëjmë edhe në publik, ta harrojnë këtë histori. Do qim të vërtetën me media, jo siç thon këto. Ka ardhitë o me rrit o me vdek, dy rrugë janë. Po mujtëm me qa mirë, smujtëm na pret vdekja, u dhe mbarë, këshu pasa që në shkryt, talin na përdojnë si sklever, merën me ne, nuk merën me bosat, sa i të ras plumbin. Unë jam i pa aftë në e batë punë, e kur gja, me makuzu mu tentativ shëje provash, ma ngrefin lojnë mu, ky, me i lirë b****,
Tentativore, që ka me tentu me fshe, për nuk desha me zgjat, se thash kanë me tishtu 2 vjet ty, se desha me vërtetu atë pjesë, se nuk e fajsh atë pjesë, po thash kanë me tishtu ty 2 vjet, i kisha qitë zbulut, i lirin dhe Klodin. A, këta janë, mjerë kush bjerë në dorë të tyre. Unë nuk kam pas në i lidhje marëmën, unë pranove në heshtje. Se? Thash s'po hap ma telashe për 2 vjet, e ju ma me të shit unë, dile vraje ti. Kjo është i bish murit me kapin, ta bish 400 copash. Po jo mre shok, nuk mund ta bëj unë si prind. Se vajzën po e vras, djalin po e shes, do jetoj unë? Po që duon me jetën, nuk ka sens logjike, sa do provat kënë, qa do kënë ba? Këto inshallah kam pagu edhe robë, se këta pagu edhe robërë. Normal, normal. Pagu edhe robë dhe thonë ke qenë me mu, ka qenë dhe baba jot, qa kemi ba? Ku i provon këto që unë kam qenë? He, ke qenë. Po jo, s'kam qenë. Po thuj sa duesh nuk kam qenë. Po kam dëshmitar të tjerë që nuk kam qenë aty. Po ti sjellin këtu? Jo, jo, e kanë me ligj. Po, biri ti. Jo, jo, unë thras gazetarët në media. Miguel Tola. Qa është kë? Miguel Tola o shok. Ka lidhet Miguel Tola me ne. I ke pas shok ti këtë? Tola do tjetë këmo. Miglari që ka qurë unazën për fejes. I Fejumi pra? A. Ky është Fejumi? A, kush e pas e përgatit këta? Te ka përgatit a i? Marash Ore, a i ka pas ditë gjogja për qështjen ton. A i reviz që në ka i gvajza. Jo mërbur, nuk ka lidhje. Duhet a ketë përgatit dikush, e ka një struktu. Kjo është përgatit nga vjehri këti. Po ka ditë gja vjehri këti? Po zdi, po nuk e di qa plan shka ba ky me në engecën e. A i kupto, plan që ka ba ky për në engecën e, e kupton? A. Kan shku e ka vra anej. E ka marr ky e ka vra anej. Me pagesa po jo qa ka ba anej ky, a i kupton? Ty t'ka sel dhe mesaj, e kërkum blerinën, po se gjetem. E kam shep prokurori këtë loj mesajji. E kërkum blerinën, po se gjetem. Ka qenë veti tret, pa ndodhe vrasja, plagosja. Ato paskan, ha. Unë ta ke ble burri huj. E kanë ngrejt këto pusin. E kanë ble. E shesin lëkurën shumë lirë drogmenet. Shite blejo, bab. E shesin lirë lëkurën drogmenet. Të bëjnë qatë dun, një gjë që nuk e kam bas, nuk me intereson fare. Që, qëne kjo, qëne kjo? Po ku di unë kush e ka instruktu? Qëne kjo ple, për pari ka marrë masat, se masnesh. Po qëli e ka, puna është. O shok, si me intermenon mu, ku s'kam lidhje. S'ke lidhje fare, o shok, fare. Që nga në këtu më, a i ka dit historin ton. A i ka pas dit historin ton, me atre kemi kërku në për Tiran. Po pra, e ke pas shok gjoja, drogmenin. Për një gjoj që s'ke lidhje, për një gjoj që s'ke lidhje. Po arritë me ta provu mirë. Po s'kam bagja, qa të me provojnë kur s'kam bagja? E ver hoxha të fusin me tre dëshmitar në burg. Po duhen tre. Ta të fusin me një. Dëshmitar dalin sa dush, unë du prova, për dëshmin duhen prova, s'duhen lafe. Të bëjnë qa du në burë. Qa kam baj e pranoj, qa s'kam bas pranoj unë. Atë që bana e pranova, qa s'kam bas e pranoj. Gjana që s'kan lidhje me mu. E gjë krytani me bashkim b*** që e kanë feju. Nuk dit kush e kanë grit këtë kurth. E di se kë ne do dyshojnë ata, ne do jena atorët se ato kanë lekun. Bashkim b*** pari me këto. Bashkimi, ka shku i ka dhanë unazën për fejes. Jam në djeni, se më ka tërgu kjo vet. I kam thonë vajzash prostitut, mos u merë me këtë punë. O vla, ti që e ke qua tjetë, ti e din, e ke të zgjidh me çështjen. Thonë se ka hedhë milion e lek. Nuk më intereson fare, miliarda të hedhi. Ti e viktim. Ti e ke qu, ti e ke vra motrën time. Në qofë se është aji nuk ka autor tjetër. Në qofë se është aji që e ke zbërthy këtë pun, aji është personi që ka pa. Me qa ka shkua tje? Si vjen ti e më akuzon mua? Do japim versionin e vetë o burë, me qa ka shkua tje. Kur, orari, dita, muaj, viti, e sa merë kush për bazë, marrin atë. Aji ka hedhë miliona, bashkëpunëtori i drejtësisë. Ai dënohet 7-8 vjet, se i do të ketë marrë përsipër ngjarje të tjera. Është personi në qofë se ka informacion për këtë gjë, që ne aludojmë kot, jo këtu, jo aty. Ai është personi që ka bë. Është normale. Ai rreni edhe për ty, më ka dhënë xheni 50.000 lekë tha. Atnat që ka pregos burrën e huaj. Ku i patëm ne s'kena pas lekë me hangër buk atnat. Tashin cirkë tjetrën, ne s'kena pas lekë për buk. Ha more, 20.000 lekë më ka gjetë policia. Edhe ato lekë si kanë kthy, kanë majt vet. Normale, na po që në diell. Kështu torturojnë ta, ti marri men, ka dëshmitar, unë e baj pa dëshmitar këtë punë. Po të vijë dëshmitari. Jo, unë e baj pa dëshmitar këtë punë, a i nesë mbas nesë të qetë. Marë kam drogmenin unë e shkojnë në ven. Nuk ka shansa jo. Jo mërë jo. Ska lidhje mërë burë leton qatë dojë, ti shpiki raketa. Ata ta gjenë vetë po ashtu, me që di ke venit ti i pas ke vra, i ke që unë nazën për fejes e ke ble. Ti do ma gjesh me bashkim b***, ti. Thiret vija i buri huj, e ka qua se ka qua nazën. Në qofë se ja ka qua ter rajun. Se nuk ishte pse më thanë që kemi bana, në një kohë që makina e tij ka qenë vendngjarje. Edhe sikur ta kesh batis, më intereson, a e ke ba, a se ke ba. Paguaj lekët, a ne e del bashkëpunëtor drejtësie. E çfarë zbulove ti? Të
të bëj çfarë të doj ai, një gjë që s'e kemi ba. Ora i thotë të kalbën mërëna se nuk ka kush interesohet për ta. Vazhdon historia, po të mos kujtoj se mbyllet me kaqe dhe sikur s'duhet më marr me këtë o bab. Unë i shkum se i shkum, i dek se i dek, a do më shpëtojnë këta? Jo, mor, jo. Pase do i paguj dikush. Asi gja, ne duhem vetëm drejtësi, të dali e vërteta dhe kaqë. S'ka të vërteta këtu, tu ka të merresh me viktima. Me e, mirë, mirë. Unë për zotin thash më s'ka lidhje me ato që kanë trafiku, mos dhjetë kjo tola. Pse, a i se ka trafiku, thuti? A i ka trafiku sa dush, po a i s'del në shesh. Dali në shesh o burë, se mbaroj shoferi. E, tola, që ne s'ka lidhje fare? Dali në shesh o burë, ku dim ne që ka ba tola me ato shok? Jo mërzdigja e din bashkimi, vlaj jem, që i ka që unazëm me u feju. Ai që ka feju, ja ka marrë personit e ja ka dhënë këti. Po është logike se kam pas mundësi me vra dhe këtu jo me që atje. Pse do të qërën tu që në shpi private? Po jo më shok e ka vra vetë, ka marrë në i lek për atyne tutorve, për bledit e për atyne. Ka marrë lek andej e nga ka fut në viktimave. Do shë ka në haset në kufom me gjithë men nështa... Edhe hidhja viktimave. Se din e ku i ka që, e din. Normal, në qofë se është ky. Qofë se është. Po ky është mytë vetë mrena, se ka që unazën. Por përpara se sa të kalojmë tek intervista me Shkëlzen Bucin, do t'ju prezantojmë për herë të parë disa prej pamjeve ekskluzive të siguruara nga dosja hetimore, pamje filmike të siguruara nga policia e komisariatit nr. 5 dhe drejtoria e policisë Tiranë në vitin 2012 në kqyrjen e parë dhe në rikqyrjen e vendit të ngjarjes dhe pamje të Miklar Tolës në momentin kur ai i rrëfen policisë të vërtetën e ti dhe për të verifikuar thënjet e ti ai është marrë dhe është transportuar drejt pikave ku ai rrëfen se si ka ndodhur e vërteta. Këtu jemi në malin e Fagut, ti marim me radhë. E kthejmë dhe njëherë foton e parë. Këtu jemi në malin e Fagut, në vëndin ku është gjetur ku janë gjetur mbetjet kockore të Eglantina Bucit. Do të kalojmë tek fotot e vitit 2012 fillimisht për pare se sa të kalojmë tek Miklar Tola. Kalojmë tek fotot e vitit 2012. Janë fotot të cilat janë shkrepur në 14 shtator të vitit 2012 dhe 21 shtator të vitit 2012. Këtu janë disa rroba që mendohet si i përkasin Eglantinës. Janë gjetur është një bluzë, ngjyrë bezhe e grisur dhe e djegur pjesërisht. Një kockë njërës anë të bacilit dhe një klavikul, një pjesë e kockës së diafizës së gjatë, një tu flokësh të cilat janë dërguar në IML-n e kryeqytetit. Janë këto mbetje trupore të gjetura me 21 shtator. 7 ditë pasi ishte gjetur Kafka dhe disa mbetje kockore të Eglantinës. Por për të mësuar më shumë rreth këtij materiali, ne do t'ju në materialin që kemi përgatitur, do t'ju sjellim dhe disa foto dhe pjesë të tjera të pa publikuara më parë. Kalojmë tek fotot e Miklar Tolës. Tu është Miklar Tola, i cili pasi ka rrëfyer në 2017-ën, versionin e tij se çfarë ka ndodhur dhe kujt i përkisnin mbetjet kockore të gjetura në malin e Fagut, i tregon nën shoqërinë e policisë, i tregon atyre se ku është gjetur trupi dhe ku është transportuar trupi i Eglantinës dhe çfarë ka ndodhur në atë moment sipas versionit të tij. Kalojmë tek fotoja tjetër ku ai rrëfen se Volkswagen i dysh, i cili në cilin ishte kryer krimi dhe me cilën lëviste Shkëlzen Buci, është larë në një lavazh në zonën e porcelanit në kryeqytet dhe këtu është sërisht Miklar Tola nën shoqërinë e punëzëve të policisë teksa rrëfen se ku është bërë dhe larja e automjetit. Nëse kemi foto të tjera, i prezantojmë, në të kundër do të doja t'ju ftoja të ndiqni një material më të zgjeruar për këto pamjet ekskluzive nga dosja dhe çështja e bujshme e Eglantinës, misteri i një vrasje në kryeqytet. We'll be right back.
është vendi kur në 14 shtator të vitit 2012 policia e Tiranës u sinjalizua se në malin e Fagut të komunës Shëngjergj janë gjetur reshtrat e një personi. Hetuesit në vendngjarje konstatuan një kafk pa nofullën e poshtme, kocka të njërës shpatu dhe eshtra të gjymtyrve të sipërme të ndara nga njëra tjetra. Pak më tej u gjetën edhe gjysma e nofullës poshtme me 5 dhëmb, si dhe 2 dhëmb të cilat u dërguan në atë kohë në Institutin e Mjekësisë Ligjore. Në dosjen hetimore të siguruar nga emisioni Unico, thuhet se një javë më vonë u bë kyçja e vendit të ngjarjes me qenë të stërvitur të policisë. Dhe në të njëjtën zonë ku gjetën mbetjet kockore u konstatuan edhe një bluzë ngjyrë bezhe grisur dhe e djegur pjesërisht, një kock, një klavikul, një pjesë kocke diafiz të gjatë dhe një tufë flokësh. Të gjithë këto mbetje u dërguan në Institutin e Mjekësisë Ligjore për ekzaminime më të hollësishme. Pas ekspertimit mjeko-ligjor u arrit në përfundimin se mbetjet kockore të gjetura në fshatin Fag të malit të Fagut i përkisin një femre rreth të 30-tave. Në eshtrat e skeletit u konstatuan thyrje të shkaktuara kryesisht nga veprimet pas vdekjes, nga faktorë të ndryshëm, por pa përjashtuar as pistën e shkaktimit të tyre para vdekjes me mjete të forta prerëse. Nga ekspertiza u mësua se viktima mund të ishte vrarë disa muaj deri në një apo dy vite para se të gjendeshin mbetjet kockore më 14 shtator 2012. Nga materiali ADN-s që u mor nga eshtrat, por edhe fijet e flokut, u bë analiza e tyre krahasuese me ADN-n e nënës së Eglantina Bucit dhe në shtator të vitit 2020 u arrit të verifikohej se viktima ishte pikërisht Eglantina. Por për të gjithë të dhënave që kemi publikuar deri tani, mbetet ende pa zbuluar versioni i personit i cili dyshohet që është autori kryesor i kësaj ngjaje, Shkëlzem Bucit. Ky person akuzohet drejt për drejt nga Miklar Tola se ka ekzekutuar me një pistolet pa leje motrën e tij në malin e Fagut. E ka kërcënuar gjatë gjithë kohës, i ka kërkuar llogari dhe më pas e ka ekzekutuar. Por cili është versioni i Shkëlzem Bucit për këtë ngjarje? A është ai i përfshirë në këtë histori? Çfarë ka ndodhur në këtë udhtim mes ti dhe Miklar Tolës dhe Eglantinës, motrës e ti, nëse është zhvilluar ky udhtim sigurisht? Për këto dhe shumë pikë pyetje të tjera nga kjo histori, unë juftoj të ndiqni bisedën e zhvilluar me Shkëlzem Bucin dhe të ndiqni versionin e ti të të vërtetës për akuzat që janë bërë nga Miklar Tola, ish shoku i tij i ngushtë. Përshëndetje Shkëlzem. Përshëndetje. Fillimisht ju falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë që po zhvillojmë së bashku dhe sigurisht është çështja e motrës tuaj është një histori e cila ka trondirë opinionin publik për nga faktet dhe të dhënat që jam mësuar deri tani. Unë po nis me pyetjen e parë. Çfarë lidhje keni ju drejt për drejt me vrasjen e Eglantinës? Atë urime për emisionin, faleminderit për mundësinë që më dhatë të jem pjesë dhe të shprehja të pjesë realitetit të shehur. Për mua kjo ka qenë një akuzë shumë e rëndë dhe një diçka që për te çdo limiti njerëzor dhe për te çdo mendje djallëzore. Dora gjakatare e narkomanit Miklar Tolës dhe me influencë të Mitat Tolës, drejtorit të qarkullimit policisë rrugore. Çlidhje ka tani, o Shkëlzem, çlidhje ka me Tat Tola me Miklar Tolën, se mos të përmendim emra që nuk apo ka ndonjë lidhje me këtë. Jo, flas me idenë, çfarë lidhje të drejtë për drejtë ka me Miklar? Atëherë. Dhe çfarë influence ka në këtë proces? Duke manipuluar dhe ndryshuar ngjarjen dhe provat, faktet që ndodhen në dosje. Dezinformimin e opinionit publik. Po. Duke ndryshuar autorsinë e krimit, sepse këtu në vendin tonë nuk lexohen provat dhe faktet sipas realitetit, por sipas forcës dhe influencës të individit. Kush janë provat në rastin tuaj? Të gjitha ato që thuhen në dosje, të gjitha ato çfarë ai ka bërë publike. Po. Dhe çfarë ai ka shkruar në dosje, që kuptohet nuk kanë raportim me njëra tjetrën, unë e sfidoj publikisht Zotin Miklar Tola dhe gjithë personat që fshihen mbas kësaj çështje, po, që në seancën gjyqësore dhe më tej
dëmtua të gjithë dëshmitarët që përmenën në ngjarje, të gjithë çka i trillon nga fillimi deri në fund në lidhje me çështjen dhe ekzekutimin e kësaj vepre makabre penale. I me motër, besoj si që dinë dhe ti, është largu nga banesa në vitin 2008. Besoj du të kesh marke dhe policia dhe drejtoria rajonale, është larguar nga banesa në vitin 2008. Dhe ka parë jetën e vetë me mënyrën si që e ka zhjith vetë, formën dhe përmbajtjen e jetës vetë. Unë jam askushi për të përtja diktu, asë në të kohë, asë sot, dhe asë kur. Nuk mundet kur në kurës, nuk mundet kur në kurës, për çfarë do lloj arsye, për çfarë do lloj krimi, për çfarë do lloj që të ketë bërë personi i familjes, minimalisht, po të them vetëm diçka, minimalisht, e deklaroj publikisht, minimalisht, motrën time nuk do e lisha në ferra që të hashin derrat edhe qente e malit me gropa, minimalisht, minimalisht, gjën më minimale, si kur tisha super kriminelli i kriminelve, motra ime nuk do të rriten ferra që të hashin derrat dhe qente. Por minimalisht, një varrim do t'ja kësha bërë. Shkëlqen, nga 2010-a dhe në 2012-ën. Kuptoj, për 2012-ën po flas. Po flas, ju jeni interesuar për motrën tuaj pas 2012-ës. Atëhere. As një interesim më tjetër. Shiko këtu, po. Duke fillu, me drejtorinë rajonale, janë kërkesat dhe dokumentat dhe nëndësimet që i kemi bërë dhe drejtoria rajonale. Shef i drejtorisë e antitrafikut ka qenë Ardian Çipa. Po në që vit i keni bërë këto kërkesa, në që vit? Të gjitha shkresat, të gjitha se si majmen me data, të gjitha shkresat, të gjitha kërkesat, duke si du me Baron Pashën. Po. Që ka qenë inspektori i zonës, kupto, të komisariati 5, mësë u ka bofshën. Po. Dhe janë të gjitha të dokumentume në komisariat policisë, kërkesat që kemi bërë në interesimin. Më kupto? Këto i tha dhe Faiku edhe do të kthejmë prapa ty, të lutëm. Për këtë pjesë. Po, mbas 2012-ës, mbas 2011-2012-ës, mbas 2011 e retheksoj. 2011-2012, se vajza nga pretendimet e mjekësisë ligjore është gjetur kockat dhe eshtrat janë gjetur në shtator të vitit 2012, por realisht thuhet që është vrarë më përpara, mund të jetë vrarë 6 muaj apo 1 vit më përpara se sa të jenë gjetur eshtat. Nga vitin 2011 deri në vitin 2020, Shkëlqen, jeni interesuar më ju në policinë e Tiranës apo në institucion ligj zbatuese? Nëse jo, për cilën arsye nuk jeni interesuar për të mësuar fatin e motrës tuaj? Atëherë. Nëse ju nuk keni lidhje me ngjarjen. Shiko, atëherë, unë në këtë periudhë dhe të paktën për rreth 20 vite kam qenë nga ora 4 e mëngjesit dhe 10 e darkës, kam qenë në punë në dyqanin tim. Më kupto? Ashtu. Dhe gjitha telefonatat, kërkesat që janë bërë drejtorisë policisë, drejtorisë rajonale tash, Ardian Çipës, bashkë me inspektorin e zonës, po, që ta shpjegova pak më lartë. Po. Dhe në mundësit, aq mundësi sa ne kishim për ta kërku, sepse nuk ishte aq e lehtë që të kërkoje dhe vje vërdal për ta kërkuate. Unë po të them vetëm i diçka, një fakt, që është kam përshtypjen që është shumë i thjeshtë për të verifikuar. Si ka mundësi, që zotria mban mend gjithë të detaje të çështjes, dhe nuk mban mend datën e ngjarjes. Është diçka që, si mund të përjetoj unë gjithat krim, ta mbaj bisupe për kaq shumë vite, po? Dhe mos kujtoj datën, kur unë kam, me që ai zotria thotë që ka qenë pestar bashkë me mua aty, e kupto? Si ka mundësi që ky zotria, shikon, në dosje ka shumë gjëra dhe shumë fakte që janë shumë thjesht, për të edhe një njeri me pak njohuri të dobta juridike, mund t'i shpalisi. Por fakt është, Shkëlqen, se me deklarimin e Miklar Tolës, u arrit për herë të parë, pas 8 vite të identifikohej kufoma e malit Fagut, mbrapa Dajtit. Për herë të parë, Miklar Tola, me dëshminë e tij, tha që eshtrat që janë gjetë në 2012 i përkasin motrës së Shkëlqenit dhe Shkëlqeni është autori. Kjo dëshmi e tij u provua shkencërisht pasi gjurmët biologjike të nënës
tënde dhe të Eglantinës, u morën dhe u krahasuan me eshtrat e gjetura në 2012 dhe rezultoi që i përkisin Eglantinës. Po. Kjo është fakt, kuptohet. Por, se duhet të jem unë, se duhet të jem unë personi, killeri, që kam vrarë motrën time. Se nuk në zirë Mikler Dole, me kërë ka qenë, personin e sakt. Por qëfar motivi duhet unë mas 4 vitesh, si që thote në 2012, të hakmersha për diçka që në fund fundit nuk ishte lidhje fare me mua e pjesë. A ishte jeta e vetë dhe kështë zidhë vetë ajo edhe në vetë për ta bërë në format dhe mënyrat e vetë asi që kështë zidhë ajo. Dhe këtë kun s'kishte asë një lojnë influencë, asë një lojnë dikimi. Cilat ishin mardhënjët tuaja me Eglantinën gjatë fazës së fundit kur jeni takuar me motrën tuaj? Unë me Eglantinën nuk jam takuar në basë largimit nga shpia. Po? Kemi pas telefonata. Për çdo telefonat që unë kam pas me te, po? Dhe çdo telefonat që ajo më ka bërë, kam bërë me dije, prokurorin e çështjes, po? I kohës, po? Që ishte Gerim Tominaj, po? Për arsye që prokuroria të merte masë, sepse mu herë pas here, në dyqan, më vinin kërcënime dhe më vinin letra. Këto letra i kam dërzuar drejtorisë të policisë, të drejtorisë rajonale. E kuptoj. Letrat dhe kërcënimet, mesazhet, telefonata. Nga kush vinin? Nga kush vinin këto kërcënime? Kërcënimet vinin nga persona anonim. Po. Dhe numrin ja kam dhënë, e kam marrë prokurori i çështës Gerim Tominaj numrat në përgjim. Atëre, bëjmë një pyetje. Gjatë gjithë periudhës. Po. Mikael, janë fakte se nuk mund ta mohoj prokurori sepse janë çështje. Kur është takimi juaj i fundit? E mban mend takimin e fundit me Eglantinën? Unë nuk kam kryer takim të fundit me Eglantinën përveç faktit kur në unë nuk jam takuar personalisht, por në komisariat numër 5. Po. Kam përshtypjen. Po. Por unë nuk jam takuar personalisht me Eglantinën. Çfarë dhënje kishit ju vëlla e motër me njëri tjetrin? Marrëdhëniet e kemi pas jashtëzakonisht shumë të mira deri tek fakti. Po. Dhe fakti kur ajo u largu nga shtëpia. Nuk mund të them që isha i kënaqur me zgjidhjen e saj. Po. Por kjo kurse si nuk mund të bëj më një lloj killeri nga të lloj forme. Nuk as në ndërat më të frikshme nuk e kam imagjinuar, as menduar që një njeri sado përbindesh, sado outside jet nuk mund të arrijë në këtë grade. Të thash, nuk mund të jem naiv që të them, po. Unë kam qenë dakord me zgjidhjet e asaj. Se kam pëlqyer. Siç do vëlla nuk e pëlqen për momentin. E keni dhunuar ju atë? E keni kërcënuar ju atë për zgjedhjen që kishte bër? Kur njet. Jo atë. Paskënd. Shkëlqen. Kur njet. Atëherë kalojmë në një pikë tjetër, se kjo intervistë do të zgjas. Kur e keni njohur për herë të parë Miklar Tolën dhe mund të më përshkruash çfarë dhënje keni patur ju me të gjatë gjithë këtyre viteve? Unë kam punuar me dyqan futa perime, si që besoj ke marrë informacion dhe për jetën timet më pashme, besoj unë duhet ndoshta e ke bërë, ndoshta ta rekomandoj ta këshilloj si këshim të bësh. Mund në e rëfesh ti aktualisht, drejt për drejt. Urdo? Mund në e rëfesh ti, për një opinion që se di mund në e rëfesh. Unë punoja me futa perime dhe tek tregu agroshqimor, ku është tregu agroshqimor, Miklari kishte një qumë punonte me dum-dum. E ke parasysh çfarë quhen ta motokato? Po, pa tjetër, pa tjetër. Dhe Miklar Tola, në jetën time ka qenë thjesht një njeri që ishte furnitor në dyqanin tim, që sillte fruta dhe perime. Më kupton? Po. Dhe për një periudhë, aq shkurtër, në atë periudhë që flet Miklari, më kupton? Po. Si mundet, se unë sapo e kisha njohur në atë kohë? Dhe unë nuk kam menduar kur që Miklari mund t'ishe një përbinë që t'il që të mbën të këtë loj marifeti. Po? Dhe, si mundet një njëri sa po e ke njohur, sa po e ke njohur, ti besosh një diçka kaq të madhe. Më kupton? Ti besosh aq më tepër që ai më fut në bashkëpunëtorë dhe me vëllain tim. Tani. Më kupton? Dhe, në këtë periudhë e ke njohur, në çvit e ke njohur Miklar Tolën? Miklar Tola nuk jo më vonë se vitit 2010, 2011, nuk mund të them 2010, 2011 mund të ketë qenë 2012. Ju jeni nuk... të dy nga me origjinë nga Dibra, apo jo? Po, un jam nga Lura, ai nuk e di është nga duket se është çumë nga. Nuk e di me saktësi, po di që mund të jetë nga këto zonë kufi me Maqedoninë, se si quhet ajo zonë, nuk e di. Ju jeni njohur për shkak
se vinit nga njëta zona, por rastësisht në tregun e pazarit. Jo, unë me Miklarin jam njohur në periudhën vetëm tek marrëdhënia jonë ishte kjo, që Miklari më sillte furnizimet, siç çdo furnitor tjetër, që unë kam shumë emra të tjerë që kam punuar me persona të tjera. Ke parasysh? Po. Po Miklarin e merr në atë periudhë, me që ishte çik djalë i ri dhe çik më shpejt dhe më bënte atë punë që unë doja, më bënte në mënyrë më perfekte. Kjo ishte e gjitha. Ai ka qenë punëtori im. Ai asgjë më tepër. Dhe si mundet që unë pastaj periudha tjetër se si ka krijuar ai lidhje se çka ka bërë ai dhe format e tjera, më vjen shumë keq që policia dhe prokuroria nuk kanë bërë asnjë lloj hetimi në lidhje me kronologjinë e gjithë ngjarjes. Por punëtori juaj, po, më thuaj. Ai ka përmend shumë emra, nuk e di, e ke lexuar dosjen? Sigurisht të detajuar. Ai ka përmendur shumë emra aty, që unë nuk e njoh fare. Am kuptuar? Punëtori juaj Shkëlzen është ai person që zbardhi se kush është e vërteta e motrës tënde dhe eshtrat që ishin gjetë 2012-ën. Unë për këtë pjesë atë e përgëzoj. Po. Më kupton? Për këtë pjesë atë e përgëzoj dhe jam shumë mirënjohës. Por ka vetëm një diçka. I lutem që të nxjerrë personat e saktë dhe personin autentik kush ka qenë në vend ngjarje. Pyetja është, çfarë qëllimi në rast se ju nuk jeni autor? Çfarë qëllimi ka Miklar Tola kundër jush personalisht për t'ju akuzuar për një ngjarje kaq të rëndë? Atëherë, nëse mendoj vetëm për faktin e 2017-s, sepse arsye tjetër unë aty njeriu, unë aty dhe asaj familje, unë nuk i kam asnjë lloj borxhi dhe asnjë lloj detyrimi. Absolutisht kur në kurrës, jo aty, pas kuj në Tiranë. Atëherë pyetja tjetër është me ngjarjen e 2017-s. Po më thuaj. Tentativën për vrasje, plagosjen e Michel Prelës pranë gjimnazit Partizani. Ç'lidhje keni ju drejt për drejt me vrasje me pagesë mbetur tentativë ndaj këtij personi dhe a keni bashkëpunuar ju me Miklar Tolën për të ndërmarrë këtë akt kriminal? Pari kërkoj falje sepse po del publik dhe emri i Mishelit, i kërkoj falje publikisht. Të gjitha sqarimet për çështjen ja kam dhënë oficerëve të policisë gjyqësore nga A-ja deri te Z-ja. Që lidh ju dhe Miklar Tolën, me që ju thatë i vetmi natë që mund të ketë Miklar Tola është ngjarja 2017-s. Që lidh ju të dyve bashk me këtë ngjarje? Makina e Miklar Tolës ka qenë në ngjarje. Po. Miklar Tola në atë periudhë është përfshirë aksidentalisht. Çfarë do thotë aksidentalisht? Është përfshirë aksidentalisht. Dhe unë nuk mund ndoshta sepse nuk dua të lëndoj njerëz dhe kam frikë se mos lëndohet njëri dhe nuk du të jap shumë shpjegime. Do të preferoja në një formë tjetër të jepsh ato me detaje gjithë gjërat. Nuk e di po më kupton apo. E qartë. E më kupton? Pra ju nuk doni të flisni momentalisht për këtë ngjarje. Këtë ngjarje momentalisht nuk do të flas. Në një moment dytë okay. Do t'i shpjegoj të gjitha me detaje. Por ju keni një lloj detyrimi për të shpjeguar opinionit publik se për çfarë lloj inati Miklar Tola do duhet ju akuzonte ju personalisht si të përfshirë në vrasjen e motrës tuaj duke e lidh me ngjarjen e 2017-s. Atëherë, duke u lidh tek ngjarja e 2017-s, Miklar Tola duke përfituar nga rasti që unë isha në burg, sepse po të isha për jashtë herët apo vonë, unë një ditë do ta zbardhë atë. Sepse sado e gjatë që ishte ajo ditë, një ditë unë do ta zbardhë atë ngjarje. Cilën ngjarje do zbardhni? Cilën të lutem? Vërtet. Cilën ngjarje do zbardhni? Që ta sqarojm. Cilën ngjarje do zbardhni? Do ta gjeja se s'bën motrën time. Do ta gjeja se s'bën, sepse mund 2014 më smuvllai dhe unë nga 2014 deri kur kam Ramburg, më janë mbyllë gjitha mundësitë për ta kërkuar. Sepse ajo donë dhe forcë bugjetore, nuk mjafton vetëm të cësh më këmë në për lokalet e pavet e Tiranës. Sigurisht. Dhe fuqi ekonomike. Dhe në 2014 më është shumë vlaj, si që din dhe ti, si që din dhe gjithë Shqipria. Që jim vla, kam vujtu rreth 4 vite nga smunja e kantërit. Dhe në atë moment unë i kam shkëput të gjitha marrëdhëniet, edhe me punën, e kam pas pjesërisht,
edhe me gjithë përfyse komunitetin tim që më rëthonte, me punën apo me tjera. Sepse dhe, gjithë kjo periudhë dhe familia jonë, gjithë energjit dhe mundësit i ka shkarku të jetë e vlajtë, me shpresën për të mbajtë njetë. Dhe i cili humbi jetën pak vide më vonë. Pa tjetë, 2017. Ngushëllime dhe për humbjen e jetës vlajtë tuaj dhe ju keni dy dhimbje në familje, humbjen e Eglantinës dhe humbjen e vlajtë. Edhe dy tjera duhet të na i humbin tani bën katër. Këtë do duhet ta provojmë dhe ta shikojmë deri në fund. Unë në diçka jam me të vërtet sikur unë sa do të kishia ti kisha bërë me Klaret apo familjes me Klaret, më kupton? Çado padrejtësisht apo kisha kryer kundër këtyre njerëzve. Si mundet, nuk arrit dot ta perceptoj si mundet. Mirun. Po babahim 70 vjeç, si mundet një prind? Logjika thjesht, si mundet një prind ti thot djalit, iko bjerë, rrit motrën, edhe ti ikë në burë për jetëshëm, edhe motrën të hanë ferat, e të hanë derat, e të hanë qendrë uve, ja, është shumë e rëndë. Kam përshtypjen që në 8 miliard të ti e unik, familja ime është unike, po unë nuk i kam asë një borgë, familja ime si ka asë borgë asë kuj, nuk i kam borgë asë prokurorisë, nuk i kam borgë asë policisë, nuk i kam borgë asë Miklaktolës, i lutëm dhe i besiri, të lutëm, nxirë personin autentik që e kryer në gjallë. Dhe, kur pe unë isha në Gjermani me familjen time, si që duhet a dishë me sëjë, dhe në Itali, ku shë pengoj Zotin Miklar, paraqitet e policia, duke qenë që Zotin Miklar i ka lidhet shumë fort në polici, si që ta thash dhe pak më lartë. Tani, pytja është, a e keni kontraktuar ju Miklar Tollën për të bërë pjesë e atentatit tek Gjimnazi Partizani në 2017? Për çështën e 2017-s? Po. Miklari, po, e kam kontaktuar. E ke kontaktuar dhe e ke bërë bashkëpunëtorin tënd. Çështja është, tani... Jo, bashkëpunëtor, jo. Po, çfarë? Miklar Tolla, ta shpjegova. Unë do dëshiroja që të folja në veçanti për këtë çështje, sepse nuk është ashtu thjesht. Okej. Me rastin e 2017, po mundsi një herë tjetër. Po, patjetër. Po me rastin e 2017-s lidhet dhe zbardhja dhe identifikimi i eshtrave të motrës tënde. Pikërisht pra. Tani, pyetja tjetër është, Miklar Tolla flet me detaje dhe rrëfen se ju e keni marrë me një makinë Golf 2 tek një lokal pranë si për Kino Studios dhe keni patur dhe motrën tuaj në automjet dhe gjatë gjithë kohës i keni kërkuar llogari motrës tuaj për humbjen e 18 milion lekëve. Po? Shumë e drejtë. Po. Ka ndodhur kështu? Tani un po të them kështu. Për këtë fakt. Po. Si mundet që un e kam motrën, makinë, siç thot ai? Po. Kam makinën. Kam edhe armën. Michal, i kam të gjithë elementët që më duen. Po? Apo jo? Po. Po që fa më duhet mua Miklari që ta mërë atje këte i këmëja, i këtëja që a ishte ajo atje të lokali? Po që fa më duhet? Sepsa i thot, ka ndaluar dhe më ka marrë dhe mua në makinë. Ma kupton iden, i logikë shumë e thjeshtë. Kur unë i kam të detaje, po. Kur kontaktin e kam bërë unë me motën time, si mbasa ti. Po. Makinën e kam, si mbasa ti, armën e kam. Pra, për çfarë më duhet dhe ai ta marr si dëshmitar, për çfarë motivi? Tani, si mund ta justifikoj këtë? Motivin unë nuk e di dhe opinioni publik mund. Logjika më shumë e thjesht. Mos i shkojmë logjikës fare, të lutem, se po ti shkojmë logjikës i bie, po opinioni publik pyet thot, atëre, po i duhesh se e kishte shok të ngushtë, sepse me të njëjtin person mori pjesë tek ngjarja 2017-s. Pra, kaq marrëdhënie të ngushta kishin me njëri tjetrin, sa i besonin njëri tjetrit gjithçka të mundshme, pse jo edhe këtë krim. Po si mund t'i besoj një njeriu sa po e kam njohur? Sepse marrëdhënia 2012-s, nëse është siç thotë në 2012-n, me 2017-n ka një diferencë shumë të madhe, më kupton? Në atë periudhë unë sa po e kam njohur. Si mund t'ja besoj një diçka tillë, kupton apo jo? A e keni marrë ju motrën tuaj në ndonjë moment vetëm apo në praninë e Miklar Tollës apo i personit tjetër dhe t'i keni kërkuar llogari për 18 milion lekët e humbura? Asnjëherë, kurrë kurrës. Me ç'e provoni këtë? Ç' prova keni ju për këtë gjë? Miklar Tolla thotë se jemi takuar te Kafe Europa për këtë çështje me të dashurin e Eglantinës. Po, jeni takuar ju, Faiku, me radhë. Dhe unë një besire publike, dashur të Eglantinës, të vi,
dhe ta deklaroj publikisht që unë jam takuar me Eglantinën. Më kupton? Po. Është shumë e thjeshtë. Për ta vërtetuar këtë, i dashur Eglantinës të vi, të paraqitet, si që kam kërkuar edhe në gjykat, po? të paraqitet, dhe të thotë, po zotëri, ne të dy, ti ke qenë firandit, këtu bashkë me mua. Edhe unë tërhiqen nga çdo gjë. Do t'i pranoj edhe një 10 krime të tjera. Mi vjen kush të doj, Miklari, Xhaxhaj Miklari, të Shqipëria. Do t'i pranoj çdo gjë. Po nuk mund të t'i gjoj që s'kam marrë pjesë dhe unë i gjoj që s'kam qenë prezent. Po të bëj një pyetje tjetër duke bazuar te deklarimet e Miklar Tolës. Ai thotë që gjatë rrugës ju i keni bërë kaq shumë presion me pyetje të ndryshme motrës, sa ajo në një moment ka deklaruar se të ka deklaruar ty shkëlzen. Pranoj të fejohem me këtë duash ti dhe sa ka të jetë, nuk e kam problem. Dhe ti në këtë moment, si pas Miklarit i ke thënë, ti e ke marra rrugën e, tani thuaj çfarë të duash. Atëherë, kjo nuk ka lidhje fare, sepse e para e punës atë nuk e kam feju unë me zorë, asë nuk e kam detyru unë. Asë të diki nga shpia, e asë të fejohet, e asë të martohet, edhe nuk kam dërhy kur me kurrës njëtë në asaj. Fare, po fare. Të thash edhe një. Dhe nuk kam lidhje fare me këtë pjesë që trillon Miklari. Dhe një pyetje tjetër, po më thuaj. Dhe një pyetje tjetër, në momentin e fundit, a i thot, që të ka kërkuar ty mos të ndërhysh, pasi ka kërkuar ndihmë Eglantina, dhe ai thot, në një moment kam parë që shkëlzeni, pra ju që po flasim së bashku, ka nxjerr nga pjesa e pasme një armë zjarri pistolet nga fund shpina e tij. Armë të cilën ai nuk e kishte parë, ta kishte me vete, pra se ka parë Miklari, dhe për shkakun që ka qenë i ulur mbrapa. Në këtë moment shkëlzeni ka nxjerr armën dhe ja ka drejtuar Eglantinës dhe Eglantina ka bërtitur me të madhe ndihmë. Në këtë moment ju e keni qëlluar dy herë me armë, një plumb në kokë dhe plumbin tjetër si pas Miklar Tolës nuk e mban mend. Shumë e drejtë, ashtu deklaron e Miklari, por si ka mundësi, Miklari deklaron që unë kam pas armë dhe ai ka qenë prezent e tjera, e tjera, e tjera. Kush e pengoj Miklarin, kur ne u këthyem që janë dhej, si në basë ti, që ne në qofë se kemi qenë bashkë. Po. Kush e pengoj Miklarin, si telefonon të gjëgjajt vetë. Kush e pengoj Miklarin, për te atyre që a deklaron ai, se unë s'kam flet me Miklarin darë, kam flet të këshpia ime, zëtëri. Kush e pengoj Miklarin të drejtohësht nesme në polici, me që Miklari ishte kash brendësi. E ka një përgjigje dhe për këtë shkëlzen, dhe ditë çfarë thot? Se pasi kemi zbritur dhe ai në kushtet e tronditjes, jeni ndaluar tek një dyqan ku ju keni bler cigare, mos gaboj, dhe ai ka shpërlar fytyrën pasi nuk ndihej mirë. Ju e keni zbritur atë tek zona e pazarit ri ku keni dyqanin dhe në pranit faikut e keni kërcënuar dhe i keni thënë se bën vaki dhe të merë koka erë. Pra ti dhe baba juaj dhe në këto kushte a i thot unë kam qënë i friksuar se mund të më vrisnin dhe mua dhe po të hapja goj mund të më ekzekutonin dhe mua. Pra është kjo përgjigje Miklarit për pyetjen që bërë. Dyqani ku kemi bler cigare. Po. Mund, ka mundësi që ta bëj një ballafaqim me shitësin e dyqanit? Sepse dyqani një farë ideje duhet ta ketë apo jo? Ani janë 8 vite nga janë 8 vite. Periudha ku pretendon ai se kjo gjë për të bërë për të identifikuar dhe zbardhur me prova të tjera të tërthorta është pak më e vështirë, edhe për shkak tabulateve. Tabulatet telefonike ruhen për 2 vjet. Kan kaluar 8 deri tani. Shumë e drejtë, shumë e drejtë. Kuptoj shumë drejt. Po ta shpjegoj, po të them edhe një herë. Që unë e para e punës nuk pi cigare dhe nuk kam pi cigare. Unë kam 4 vite në burë dhe nuk pi cigare. Nuk kam pi cigare as jashtë. Nuk kam pi në erë cigare. O shkëlzen. Kuptoj. Po të bëj dhe një herë pyetjen, çfarë të lidh ty drejt për drejt apo tërthorazi me vdekjen e Eglantinës? Absolutisht nuk kam asnjë lidhje, as tërthor, as djeni dhe absolutisht asnjë lloj informacioni në lidhje me jetën asaj që ditën që ajo ka dalë dhe është largu nga shpia. Nuk kam asnjë lidhje, të sakt asnjëherë nuk kam pas. Asnjë informacion ku ndodhet, përveç faktit ku na kontaktuan që na thanë që është në drejtori të antitrafikeve dhe pjesa ku ka qenë tek qendra e riabilitimit. Që se di ku ndodhet, por që na kanë mand policisë na ka treguar që është tek qendra e riabilitimit. Në rast se nuk e keni vrarë ju,
si që ju pretendoni, se janë pretendimet tuaja. Patjetër. Po, kush mendoni se mund ta ketë vrarë motrën tuaj dhe pse ka zgjedhur pikërisht malin e Fagut, mbrapa malit të Dajtit për të kryer këtë krim kaq të rënd? Shumë e drejtë. Duke qenë që në atë periudhë ndoshta jo shumë aktiv, po pjesërisht ne kemi qenë në kërkim në anë policisë gjithmonë, asnjëherë nuk kam marrë iniciativa individuale. Po. Në anë policisë dhe të inspektorit zonës Bajram Pasha, unë herët ta se siç ta thash pak më lart, dhe unë ja kam deklaruar në mënyrë konfidenciale në atë kohë, edhe me klartolës. Ja kam thënë që unë herët apo vonë unë do ta gjej kush më ka marrë motrën. Dhe kush, sepse nuk kishte rrinte mund rrinte 2 vjet që nuk kontaktonte me telefon, 1 vit. A kupton? 6 muaj nuk telefononte fare. Duke ju referuar dhe letrave që mund vinin poshtë dyqanit. Po. Duke ju referuar dhe letrave që vinin poshtë dyqanit, që të cilat i kam depozituar në drejtori rajonale të antitrafikut. Dhe unë herë tavon unë do ta gjeja. A kupton? Shkëllzen. Dhe do ditë se s'bën, do ditë se s'bën me klari përfshim. Edhe kek legët, edhe po, tek largimi i motorit. A keni tentuar ju ta dhe i keni kërkuar miklarit të lidhej dhe të fejohi me motrën tënde dhe i keni dhënë dhe unaz? Absolutisht, asnjëherë nuk i kam kontaktu, as nuk i kam kërku që ai as lidhesh me motrën time dhe as takosh me motrën time, as të ndiqesh me motrën time. Absolutisht, unë çdo hap dhe çdo interesim që kam bërë unë bashkë me babain lidhje me këtë çështje e kam bërë vetëm nëpërmjet organeve kompetente, policisë dhe drejtorisë antitrafikeve. Këte është dëshmitar, drejtori i antitrafikeve. A keni ju... Asaj kohë. Çfarë dhënje keni patur ju me xhaxhajin tuaj? Xhaxhaj, i cili e ka strehuar Eglantinën për një farë periudhe. Shumë bukur. Unë me xhaxhajin kam pas marrëdhënie normale, siç ka Nevi me xhaxhajin. Nuk po them që kam pas një marrëdhënie të shkëlqyer, kuptohet, por në lidhje me këtë çështje unë nuk kam kontaktuar me xhaxhajin, as nuk kam folur, as nuk i kam kërkuar kurrë, absolutisht asnjë lloj informacion, as nuk e kam ditë se ku ndodhet, as se çfarë. Mund bën përshtytje fakti që xhaxhaji nuk është interesuar që asaj kohe dhe deri më sot. Kjo është Eglantina Buci, e cila nuk jeton më, që prej vitit 2012 të paktën, kohë në të cilën eshtrat e saj u gjetën të shpërndara në malin e Fagut, mbrapa malit të Dajtit, nga një bari i zonës. Ky është Shkëlzen Buci, i cili në vitin 2020 ju komunikua akuza si autori kryesor i dyshuar i përfshirë në vrasin e motrës së tij. Ktu është Faik Buci, babai i Eglantinës, i cili sipas dëshmitarit të mbrojtur të drejtësisë është planifikuesi dhe organizatori kryesor i vrasjes së Eglantinës. Është një ngjarje me shumë mistere të cilat ende nuk janë zbardhur për te një dëshmie që kemi nga një person. Miklar Tola, një lidhje ngushtë shoqërore e Shkëlzen Bucit, i cili në vitin 2017 për të shpëtuar dënimit për një vepër penale të kryer në bashkëpunim me Shkëlzen Bucin, i rrëfeu policisë se në rast ai do të merrte statusin e dëshmitarit të mbrojtur, do t'ju tregonte se çfarë kishte ndodhur me Eglantinën, motrën e shokut të tij, Shkëlzenit. Dhe që nga ky moment një punë hetimore u bë për të identifikuar se mbetjet kockore të 2012-s i përkisnin Eglantina Buci dhe në këtë rast u bë krahasimi i gjurmëve biologjike dhe i ADN-s mes eshtrave të gjetura në 2012-ën dhe gjurmëve biologjike të nënës së Eglantinës dhe pas një përgjigje nga laboratori i Kosovës, i policisë shkencore, u konfirmua se kishin të bëni me Eglantinën. Është një histori e cila ka shumë mistere edhe për faktin se ngjarjet kanë ndodhur në një periudhë të gjatë kohore dhe një distancë të gjatë kohore. Në vitin 2011 apo vitin 2012 dhe është e pamundur të verifikohen thënjet e Miklar Tolës me tabuladat telefonike, me kamera sigurie apo me thënjet e dëshmitarve dhe personave që ai përmend që kanë patur dijeni apo janë takuar gjatë rrugës para se të jetë kryer krimi, pasi është kryer krimi. Një histori e cila
po vion të gjykohet në gjykatën e Tiranës, në gjykatën shkallës së parë të rrethit gjyqësor Tiranë, dhe që do të kemi një konkluzion, një histori të cilën ne vendosëm ta trajtonim me dy episode, por sigurisht, në rast se do ketë zhvillime të tjera, do ketë fakte dhe dëshmi të tjera të cilat do t'i japin një tjetër rrjedh kësaj historie, ne do jemi sërish në emisionin Uniko për ta trajtuar dhe për t'i shkuar deri në fund. Unë ju falenderoj që na ndoqët, bashkë do shihemi në emisionin e radhës.